Sueño de su tren, Elsa Balsa. Eu përshëndes të gjithëve. Vinë nga Durrësi. Përfaqësoj dy biznese familjare në qytetin e Durrësit. Bizneset janë Beba Kozmetik dhe Edipak. Dhe sot punësojmë mbi 100 punonjës të specializuar me teknologjinë më bashkohore në prodhimin e produkteve tona. Ne biznesin fillestare kemi krijuar në vitin 1993. Dhe të dytin në 2002-shin. Sot, gratë dhe vajzat janë me shumë fat. Pasi mund të hapin biznesin e tyre shumë më shpejt dhe shumë më lehtë. Mund të zgjerojnë më shpejt pasi sot taksat janë më të ulta. Dhe punësimi i të rinjve është më i lehtë sepse ata nuk taksohen në të tre vitet e para pas diplomimit në universitete. Sot është shumë më lehtë se asnjëherë për të filluar një biznes në Shqipëri. Nevojiten vetëm 100 lekë dhe vetëm një ditë në dispozicion për të regjistruar një kompani. Ndryshimet dhe modernizimi në sistemin e taksave, doganave, lehtësit dhe veprimet bankare që janë arritur vitet e fundit janë për të admiruar. Partia Demokratike i ka dhënë prioritet investimeve të jashtëzakonshme që janë bërë në infrastrukturë. Gratë shqiptare gjithmonë kanë treguar forcën dhe guximin për të kapërzyer situatat dhe të janë në veçantë nëna shëmbullore. Lehtësirat e krijuara deri më sot dhe premtimet që do të realizoj Partia Demokratike në 4 vitet të ardhshme do të lejojnë grave të Durrësit dhe grave të gjithë Shqipërisë që të ecin përpara, të realizojnë ëndrat e tyre në biznese dhe të votojnë me bindje të plot për të ardhmen për Partinë Demokratike. Ne do të votojmë për të, pasi ajo është e vendosur të mbështes femrat për të realizuar ëndrat e tyre në biznes. Sepse klima e favorshme e krijuar për biznesin, për investime, na ndihmon që edhe ne gratë të rrisim dhe të zgjerojmë bizneset tona. Unë dhe familia ime jemi të bindur që kjo është rruga më e drejtë. Partia Demokratike është rruga drejt suksesit. Partia Demokratike është e ardhmja më e mirë për biznesin dhe për gruan shqiptare. Kur them gruan shqiptare, kam të parasysh vajzat e reja në radhë të parë, pastaj neve plakat. Prandaj, unë dhe familja ime juftojmë të ecim përpara duke votuar për më të mirën. Ju falenderoj dhe juftoj dhe njëherë përpara.